Kush është më e rëndësishme, PD-ja apo Berisha në të ardhmen politike? Po pse bën këtë pyetje kot? Po ju them se të madhe madje, po ju them që Partia Demokratike është tërësia e antarëve të Partisë Demokratike, strukturave të saj, votuesit dhe mbështetësve të saj. Patjetër, një rëndësi e shumë të veçantë, kryetari i Partisë Demokratike i zgjedhur me një antar një votë. Personalisht e kam thënë edhe publikisht, dhe po e them, në situatat që është PD-ja, ne, mendimi im, nuk duhet të zbresim në teren, në fushat, pa kryetarin e partisë. Dhe kryetari i partisë është mëse i domosdoshëm. Nuk ndahet si, Berisha nga partia. Në qofë se Berisha do mbetet në balkon, ju s'do dilni fare. Lenini është partia, Berisha partia është Lenini. Berisha nuk, jo më jo. Sho, atje të vetë mundja ty. Në me thënë, vetë ma tjetë që qëndronë mëndi, atë mba në mëndë thuaj, s'ka problem fare. Unë kërë e thash tërësia antarëve të Partisë Demokratike, ka rëndësi çdo antar i Partisë Demokratike, çdo deputet i Partisë Demokratike, absolutisht, aqë më tepër kryetari i Partisë Demokratike. Dhe këto nuk bëhen me pazare, nuk bëhen as me negociata, nuk bëhen as me marrëveshje, se askush nuk hyn dot në negociata, marrëveshje dhe pazare, që do jetë Berisha kryetar, apo do jetë Platoni. Po jo mor zotëri, se është zgjedhur kryetari i Partisë Demokratike dhe nuk negocion dot njëri për këtë. Edhe ata që kanë dëshirë ndoshta. Berisha është i burgosur politik? Absolutisht po. Në qoftë se është i burgosur politik, po bëni negociata për ta çliruar si burgosur politik ndoshta. Dhe këtë e kanë pranuar për hir të vërtetës të gjithë deputetët e Partisë Demokratike. Po mbasi jeni duke bërë negociata për ta çliruar si burgosur politik. Jo, mo nuk ka negociata për çliruar si burgosur politik. Ai do çliruohet se zbën si burgosur, do çliruohet se zbën si burgosur politik, se s'ka as akuzë, nuk ka as fakte, as argumente, e mbajnë në mënyrë të padrejtë aty brenda. Po pra, nëse ka Rama në dorë, mbasi jeni duke bërë negociata me Ramën për këtë punë. Madje kanë filluar nga lojrat e pista duke ka marrë një informacion që i kanë ndërprer marrëdhëniet financiare në parlament me një urdhër dole zyrtarisht të pa që ka mbetur pa rrog. Po, me një urdhër të çuditshëm, që s'mund të ndërpresësh marrëdhëniet financiare absolutisht, se mungesa e tij në parlament nuk është, është e justifikueshme. Madje janë bërë kërkesat ta shoqëroj SPAK-u, ta shoqëroj policia, të paraqitet, të vejë të kryej detyrën e vet dhe të kthehet përsëri në arrestin shtëpiak. Pra, këtu duket që çdo gjë, mundësia që mos vetë çështja në komision mandateve, po Zoti Berisha t'i japi vetë dorëshë për të mos vajtur komision mandatet. Se kuptova këtë pyetje? Kur të bëhet 6 muaj. Kanë kaluar 6 muaj. Atëherë mblidhet komisioni mandateve. Po? Që të mbash mandatin e deputetit apo të ta heqë mandatin e deputetit. Po kam idenë që në këtë rast nuk e kap Zotin Berisha këtë, nuk e humbet dot mandatin Zotin Berisha, për sa kohë nuk është mungesë, nuk ka shans që ti heqësh mandatin. Precedenti Belerit, se e njëti precedent po përdoret, që Beleri prezumohet i pafajshëm, ata që do ta bëjnë betimin, po Berisha ka bërë betimin. Nuk është për vullnet të tij. Po, pikërisht që në këtë rast interpretoj, ka jurist që thotë, dua të them vëllai, quhet mungesë. Është i arsyetuar ashtu sikurse ndodhi me Belerin që normalisht duhet bënte betimin pavarësisht se ishte i arrestuar, dhe Berisha ka një arsye që nuk shkon dot, sepse nuk e mbet mandatin, pra. Në qoftë se mungon 6 muaj pa arsye. Po pra, ai ka vetëm atëherë u mbet automatikisht mandatin. Shumë se sa të kishte raport. Unë bëra pyetje. Po. Dhe pyetja ishte kjo. Komisioni mandateve do të mlidhet dhe për ta diskutuar. A ka një mundësi që vetë Zoti Berisha nuk do ta lejojë këtë gjë dhe mund t'japi vetë dorëshën? Ajo pyetje ka qenë Berisha, nuk ta kon mua, s'mund të përgjigjem unë emër Berisha. Po ti pse bëre këtë pyetje? Ke informacion që Zoti Berisha po mendon edhe që t'jap dorëshën? Kto janë pyetje që pyetja është. Se do të gazetari pazari ai prap te pas, domethënë që t'japi dorëshën një lloj që pyetun juve tani që kanë ndërmend Putinit të rriqet nga Ukraina? Jo, jo, jo. Po Berisha o Putini domethënë të dy isoj që rregull. Mos e merr atë konteksti. Unë të qova atje ma tanë, e bërë përgjigje të pjetë që bërë. Do me thënë, së është parëve të përqenë pasaj të amarësh në atë formë dhe ta interpretosh është tjetër gje. Por Berisha është në drejtën e vetë, absolutisht, aty ku është rritë pa drejtësisht. Tu ka një kontradit, me që s'kemi ju rrisë, të bëhesh në rritani, por një nga avokatët, se njëri është faktisin e vetë, dhe nuk e ka artikuluar, por Zotin Gens Gjokutaj, e ka krye fjalë që thotë, e gjitha kjo që
Po bën GKK-ja është një lojë politike për të djegur mandatin zotit Deri. Po pra se ai lexon, ai lexon veprimet, lexon veprimet që bën. Jo, jo, jo. Jo, jo, po është ligjë, interpreton ligjë. Nuk rrezikon si ashtu atje. Ai ka thënë, nuk është ligjë, është politikan. Nuk është ligjshme, po ashtu siç e mbajnë në mënyrë të paligjshme. Në arrest politik, në arrest shtëpie në mënyrë të paligjshme. Në mënyrë të paligjshme dhe mandatin e tij. Në mënyrë të paligjshme. Po kjo heqje e rrogës është shenjë që do jeqin dhe mandatin. Se çfarë presë ndalesë mund të po ne ndajem diskutojmë të punë për të parë paligjshmërinë se e kësaj qeverie, të kësaj drejtësie që po bën me kryetarin e opozitës. Çdo lloj veprimi kundër kësaj drejtësie, qeverisë e tyre është një veprim i paligjshëm. Do të vazhdojnë të bëjnë këto veprime të paligjshme, kosto për vete e kanë. Si do të vi puna, Sali Berisha është kryetari i Partisë Demokratike dhe nuk e shkarkojnë dot në kryetar të Partisë Demokratike. Jo, jo. Edhe mandatin e deputetit mund t'ia heqin. Për mendimin tim as hyn në punë fare ai mandati i deputetit. Po thoshte ka thënë vetë ai si Manderi fare se e bën punën dhe aty te dritarja dhe e bën mirë shumë, edhe aty i trembe Sali Berishës të dalë në teren, e din mirë që dalja e Sali Berishës nuk kanë shans më këta që të dalin në teren dhe të artikulojnë dhe të flasin për qytetarët, e di mirë Edi Rama që e ka këtë problem të madh, do mundohet sa do mundohet, jeni të sigurt që Që? Partia Demokratike, Opozita e Bashkuar, në 2025-ën do të vi në pushtet. Okay. Për këtë jeni të bindur.